Goditet një rast i kontrabandës së ilaçeve në doganën e Durrësit. Gjatë kontrollit të mjetit fort me targë norvegjeze e cili kishte si destinacion norvegjin, specialistët e kufirit dhe migracionit kanë konstatuar se në parakulpin dhe mbrapakulpin e këtij mjeti ishin montuar disa pjesë komordare brenda të cilave rezultoi një sasie konsiderueshme ilaçesh të llojit diazepam. Policia bëri të ditur se në total ishin fshehur 30.030 tableta me 25.450 kokra gjithsej. Për balë një situatë të tilë, është arestuar në flagrans drejtu e si mjetit Agim Gashe. Kras arestimit të 23 vjeqarit, policia ka nisur procedimin e gjëndje të lirë edhe për bashkëshorten e ti, FG 38 vjeq. Shqiptarët në automjetin e të cilve u gjetë dhe sasia e konsiderueshme medikamentit, mësohet se ishin rezident në Norvegji, ndërsa policia po heton lidhur me qëllimin e transportit kontraband të barit, i cili përdoret tek persona që kanë probleme me ankthin dhe pagjumsin.